Tetori Rozë është njëri nga muajt më unik të vitit, pikërisht për shkak të kauzës për ndërgjegjësimin mbi kancerin e gjirit. Kjo sëmundje po shënon rritje çdo ditë, pa dallim grup moshe dhe gjinie. Sipas Agjencisë Statistikore të Kosovës, vetëm në vitin 2022, të prekur me të gjitha llojet e kancerit ishin mbi 3000 persona. Nga këto raste, 547 prej tyre ishin përballur me kancerin e gjirit. E një kampanjë për vetëdijen e shoqërisë, për rrezikun e kësaj sëmundje dhe kryerjen e kontrolleve më të shpeshta, e ka filluar edhe Hasbije Jasiqi. Artistja e njohur, fushatën e saj e ka realizuar për mes brushës së artë, që ka pikturuar disa nga veprat që kanë zbukuruar muret e Kult Plusit. Ekspozita quhet e që jakit e mija në piktur, dhe punimet janë kryesisht abstrakte bashkohore, disa vetet moderne. Ideja ka qenë kërkesa e adhuruesve, kërkesa e disa miqve të mi artist, unë ka pas ekspozit edhe në GO Lady, dhe ekspozitat përhershme jam pjesëmarrëse në karavanin e artistëve, ku i bojmë ekspozita kolektive në kvartin e artistëve në galeri. Kështu që bashkë nesër mrama është një ekspozit, ku do t'jenë bitër Kosovës aty, dhe është e bukur. E në njërën nga pikturat më domethënse, ajo ka paraqitur një grua gjithënse, duke përcjellur një mesazh të fuqishëm. Pikrisht datën që kam fillu vetë ditë parë 1 tetori, kam dashtë me nisë për mes artit kauzën e ndërgjegjësimit të grave kundër kancerit gjive. Para se me punuar këtë pikturë, dedikimin për ose onkologi ose kudo qoftë, muda i mru një mikeshe imja që e njëf ka herë, ajo e ka shoqatën po hop, po, edhe e kam punuar para kësaj njëherë një piktur gjithënin. Vetëm për t'i treguar si mesazh para kësaj, sa është me rëndësi me rujtë, mos me ardhë dhe të kanceri gjinit, se është me rëndësi gjithënja që do të bëhet nën, ose është nën, dhe ajo do të ruaj për mes gjithënjes, edhe shëndetin e vetë, gjithashtu edhe të misë. Bija tregon se qëllimi i saj ishte që personat e kësaj fushe ta kuptojnë që për mes artit mund të kontribuojnë shumë në ndërgjegjësimin e masës. Po pikrisht këto shoqata veprojnë për t'i ndërgjegjësuar si kur tash. Kampanja e komunës është shumë e bukur. Për mes autobusit, udhëtarve, ai i ndërgjegjëson gratë që të shkojnë të bojnë mamografinë dhe të hulumtojnë sa përqindje janë gratë të shnosha pa smundje maligne. Përndryshe kjo piktur dhe ideja ime për me bo pikturën, përveç kësaj, kam dasht një herë mirë me kuptu kultura në përgjithsi që mundet për mes kulturës, dhe me thanë për mes poezis, për mes tregimit, për mes pikturës dërgjëtsime, kur ka mujtësia për mes pikturës abstrakte, me arrit qëllimet e veta ku ka pas të fshefta, atëherë edhe na mundet me kontribu sa do pak, si që kontribova unë, se atë branje erdhen, dhe përveç evimentit që u hapte ekspozita dhe kishte atë bukurin e vetë, nikosisht ke eviment edhe kauza e ndërgjegjësimit kundër kancerit gjinit. Erdi shoqata, komplet me disa gra, që ato të gjitha ishin që e luftojnë jetën për të ekzistuar ose për të arrujt një qi për fëmine vetë në darman. Kështu që ke emotiv,
ke mesazhi port e çka më bën ato grat dhe vet kryetarja shoqatës Arnisa ke falënderimi diçka te mase I fuqishëm dhe mramja si mramje shkoi me bashkëbisedime, jo vetëm për arti dhe pikturat, po shkoj me bashkëbisedime edhe për problemet e tyne. Edhe ajo ke një eviment shumë I bukur dhe shumë I qëlluar që jam e sigurt që ka pas shumë sukses. Ajo ka një mesazh për të gjithë ata që përballen me sëmundjen e kancerit e natyrisht edhe disa këshilla për të tjerët. Po duhen të jenë të forta, duhan bashkëbisedojnë me tjajtët probleme, sa ty e kuptan ndoni kujdes pak ma të theksuar në se njera e banë, mi po duhet para prakisht I bo kontrolet e regullta. Ajo është që e përcaktan, ashtë a nuk ashtë. A mbrojtja, normal që mbrojtja gjithmonë është për analizave. Duhet kënë kujdes, do të thotë, qka është e mirë, le tash kemi literatura, kemi informata jetës sociale, e le gjanë qka është mirë me umprojt, do thot prej ushqimit, prej ambientit, prej stresit, bitë gjitha. Duhet se cila grua që ka vështërsi në jetë, ti menagjoj stresin, mos të lejanë. Ma mirë është me kërku një njëri adekvat, neuropsijatër, psihiatre, e që to me, edhe me pru vetën në binar të qëtsis, se sa për me stresit me hartë smundja. Hasbija me shumë pasion thotë se shumë nga pikturat e saj lidhen me personazhin e gruas, pasi që qëllimi I saj është vetësimi I publikut se çdo grua ka krah pavarësie. Pikturat e mia përbëhen për rej imazhit të gruas. Përpiqem të lërsoj, përpiqem për mes meja të vedisoj, se unë gjatë jetës time kam pas shumë liri pa kufi. Andaj kam të gjitha dëshirë të kenë rënjën e përgjithsisë, pa tjetër, ama nikosisht edhe krahët e pavarësisë. E kam quajtur lëzonjarja e fishekzjarëve. Pse, femra është lëzonjare kur kërcen bukur, kur duket bukur, dhe ajo I ndezë fishekzjarët pa qenë të realshme. Dhe me thanë, vetë kërcimi I saj ndezë bukuri. Kjo është dhe mërë e kam paracitë gruan si melodi, dhe me thanë, këtë trupi saj jep melodi, më varët si e bije dhe si e mirë mbanë. Kanceri I gjirit nuk e prek vetëm gjinin femrore, pasi që si pas të dhënave të ASK-s, gjatë vitit të kaluar në Kosovë me këtë sëmundje u diagnostifikuan edhe 4 meshkuj. Andaj vetësimi I të dy agjenive për kontrole mbetet në përputhje të plot me motën se zbulimi I hershëm shpëton jetë.